të ndezur, nuk ka dashur asnjë plan paqe në lidhje me një armë pushim në Gaza, dhe aq më tepër asnjë plan të bashkëveprimit të forcave arabe të Gjirit, të cilët mund bashkëpunojnë siç ka qenë në fillim përpara sulmit të Hamasit kundër Izraelit, dhe qëllimi i cilave ishte që Hamasi të prishte ekzistencën edhe mundësinë e kryerjes së këtij plani. Pra, në planin makro të zhvillimeve në lindjen e mesme, janë fuqit të tila të cila tashmë kanë një influencë në lindjen e mesme, si që është Rusia, Irani edhe Turqia, pas largimit në kohën e administratës presidentit Obama, të Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe të cilat nuk duan një luftë të përmasave të mëdha, se nuk dihet se si ndryshojnë raportet e forcave në lindjen e mesme. Por ata duan të mbajnë me provokime, me organizata terroriste, për të sulmuar, dobësuar dhe krijuar një destabilitet në funksion të interesave të tyre. Cilat janë këto interesa? Në radhë parë, për këta është mbajtja e Shteteve Bashkuara të Amerikës të lidhur me provokacionin në Izrael. Rusia kërkon në përmjet Iranit që provokon që Amerikat mos jetë aftë që të ndimoj Ukrajinën, sepse gjithmonë mbajtja dhe përkraja e dy konflikteve është e vështirë për çdo shtet, sado i fuqishëm që tjetë ai në botë, por të ekzistojë një vatër konflikti që i cili në momente caktuara të dirigjohet. Tani dalim të pyetja juaj me shumë rëndësi që a mund të zhvillohet ky konflikt midis Libanit dhe Izraelit. Izraeli e shtyn këtë konflikt për arsye sepse Libani është shumë afër qendrave të banuara civile të Izraelit, dhe ndryshe nga Gaza ose nga sulmet e tjera të cilat mund të vinë nga Irani ose nga proksit e tyre në Jemen e tjera, çështja e Hezbollahit është një kërcënim direkt për ekzistencën e qyteteve dhe jetës normale në Izrael. Kjo është e para. E dyta, dihet që Hezbollahi gjatë gjithë kësaj periudhe ka krijuar një arsenal tepër të fuqishëm të raketave, mendohet janë rreth 150,000, të cilat janë duke qenë distanca e shkurtër dhe goditen në lartësi të ulta, e bëjnë të pamundur që mbrojtja e hekurt e Izraelit të jetë tepër efikase siç mund të jetë me raketat balistike ose raketat të cilat kanë një kohë fluturimi të caktuar. Prandaj në këtë kuptim, për Izraelin gjithmonë forcat destruktive të ardhura nga Libani përbëjnë një kërcënim. Ndërkohë, sa i përket edhe pajisjeve që po shpërthejnë dhe kanë marrë jetë njerëzish, tregon se shërbimi sekret në Ukrainë është në nivele shumë në Izrael është në nivele shumë të larta, dhe pse piketohen ata njerëz apo ata individ që vërtet kanë një pozicion domethënës në këto vende ku po plasin këto pajisje? Në fakt, pyetja juaj është e vërtetë. Kjo tregon që pa diskutim Izraeli është një fuqi tashmë tepër e industrializuar me një teknologji të lartë. Kjo tregon në një farë mënyre edhe ky veprim, tregon fuqinë e tij. Është një veprim që në artin e luftës edhe të realizimit të paqes në të ardhmen është një përdorim force, dhe duhet kemi parasysh që në gjithë politikën e tij ndaj Libanit, ndaj Hezbollahit, janë dy elementë kryesorë që forcat e mbrojtjes izraelitit thonë. E para është doktrina e tyre që nëpërmjet sulmeve të vazhduar, intensitetit në rritje të tyre, të arrinë në radhë të parë që të tërheqin forcat kundërshtare dhe t'i friksojnë ato për të mos kryer një luftë. Së dyti është që nuk kërkojnë që dy elemente të fusin Izraelin në mes, si që është Hamasi dhe Hezbollahi. Duan t'i ndajnë të dy këta element dhe të vazhdojnë me planin e paqes, që është një plan
i cili tashmë përkrahet nga gjithë vendet dhe fuqitë botërore, duke përfshirë edhe rezolutën në Kombet e Bashkuara. Shpërthimi i tyre, në fakt që pati shumë viktima dhe tjera, u prit me si një akt lufte edhe nga udhëheqësi i Hezbollahit, i cili në fjalimin e tij, pavarësisht se dukej tepër i dëshpëruar përpara një force të tillë ushtarake siç është Izraeli, që është i pamposhtur, tha që ky është një akt lufte. Dhe gjithë veprimet e deri tanishme midis forcave të Hezbollahit që provokon nga Libani dhe Izraelit që kundërvepron, është një proces i cili sigurisht, si e thate edhe juve, mund të dali edhe nga duart dhe mund të krijoj një luftë. A ka ndodhur kjo më përpara? Po. Izraeli ka tentuar dhe ka pushtuar, ka vajtur deri në kryeqytetin e Libanit, duke spastruar njëherë mirë këto forca kundërshtare ose organizatat proksi të Iranit, të cilat kërkojnë zhdukjen e ekzistencës së Izraelit. E ka një qëllim për vetëmbrojtje, në të cilën në shumë raste krijojnë edhe viktimat shoqërisë civile dhe njerëz të pafajshëm, të cilët ndodhen në ato zona. Por edhe sulmet e fundit të Izraelit, po. Kemi parë edhe para 3 ditësh që Këshilli i Sigurimit të ndjesë që të ndërpresë si organizatës së Kombeve të Bashkuar është mbledhur një seancë urgjente pas sulmeve që po ndodhin në Liban nga Izraeli. A është kjo një tentativë për te i pramledhjes, për të zhvendosur në një farë mënyre vëmendje nga Gaza, ku kemi një numër të konsiderueshëm viktimash në gra, në civil, por edhe në mosha të mitura? Sigurisht, mbledhja e Këshillit të Sigurimit tregon që nuk mund të toleroj një vatër të re tensioni, cili në momentet caktuara mund bëhet i pakontrollueshëm. Kjo është kryesorja për organin më të lartë të botës që mirret me paqen dhe stabilitetin në botë. Së dyti, jemi përpara një faze që po pranohet gjithmonë më shumë ekzistenca me drejtat barabarta e shtetit palestinez, por shikojmë që forcat e Hezbollah kërkojnë që ta devijojnë këtë përpjekje të komunitetit ndërkombëtar, të kompromentojnë atë zgjidhje e cila është tashmë në përpunim e sipër. Kemi një ekip të Shtetëve të Bashkuara të Amerikës, drejtuar nga drejtori i CIA-s, William Burns, kemi përfaqësuesët më të lartë të Egjiptit, kemi forcat e arabe dhe Omanin, i cili është në drejtim të gjithë këtij plani. Prandaj atyre nuk ju intereson. Ju intereson gjithmonë një Izrael vulnerabël, një Izrael i cili të provokohet, por nga ana tjetër kërkojnë që edhe Amerika të jetë e angazhuar. Edhe këtu ka edhe një element shumë të rëndësishëm. Alba, pse ju intereson? Për arsye sepse jemi përpara zgjedhjeve presidenciale në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Janë rreth 2000 votues izraelit, me një popullsi rreth 5 milion, por nga ana tjetër kemi disa milion amerikano-arab, të cilat janë prezente në shtetet tilla si në Michigan, në Wisconsin edhe në qendër. Komunitetet me një numër të konsiderueshëm individësh nga këto zona. Individësh nga këto vendeve arabo-amerikan, të cilët janë në mbrojtje të çështjes palestineze. Dhe për të dy administratat të cilat konkurojnë në zgjedhjet e 5 nëntorit, kjo përbën në një fakt për arsye se duhet të jenë të angazhuar jo vetëm në një politikë të drejtë, paanshme për të sjellë një paqe dhe stabilitet në rajon, por duhet marrin edhe votat. Çështjat elektorale gjithmonë kanë atë sensibilitet.